realizuar, ka ndodhur aksidenti në Durrës. Gjykata caktoi masën e sigurimit arrest në burg, masë e cila pritej. Nga prokuroria ka ardhur me tre akuza, siç edhe pritej, 290, 290 paragrafi 4, 291 dhe 273. Na specifikoj çik se nuk i dim. Çfarë tha i pandehuri? Jo, prit. I pandehuri nuk foli fare, dukej në gjendje të rënduar psikologjike, nuk pranoi të fliste, nuk dha shpjegim përpara gjykatës. Unë isha e ftuar nga shteti për të realizuar mbrojtje, duke qenë se nuk ishte një avokat të zgjedhur. Cilat janë akuzat konkrete që rëndojnë? Neni 290 dhe 291 kanë të bëjnë me shkeljen e rregullave të qarkullimit, 290 4 që specifikon që ose ka pasoj vdekje ose plagosje të rëndë, nga 5 vite deri në 20 vite parashikohet dënimi me burg. 291 është drejtimi i mjeteve në gjendje të parregullt, ku konkludon me pirjen e alkoolit, duke qenë se ka rezultuar i dehur, dhe 273 është largimi nga vendi qëndrimit, nga largimi nga vendi i aksidentit. Ju lutem, çka ka deklaruar në hetim paraprak? Çka ka thënë? Në çka kush? Ai ka dhënë deklarimet, atje ka pas një avokat mbrojtës tjetër. A nuk e ke lexuar dosjen? Dosjen e kam lexuar, ka shpreh pendesë, ka ndihet i penduar edhe sot ishte edhe duke në gjendje të rëndë psikologjike, atyre që i ka thënë atje i qëndron akoma.